Shpërthejnë kritikat e shprenda ndërmjetësit evropian për dialogun Prishtin-Beograd Robert Cooper, zëvëndës kryeministri Kosovës Bujar Bukoshi. Në një prononcim për mediat shqiptare, numri 2 i qeverisë së Kosovës, tha se ndërkombëtarët po tregojnë shumë favorizues ndaj Serbisë. Bukoshi tha se Kosova ka lëshuar më shumë se sa duhet ndaj Serbisë dhe se vendi i tij ndihet më i dobët në këto bisedime. Pengon qasja edhe ndërkombëtarëve, po kam përshtypje pjesërisht edhe qasja e këtij mediatori, që dominon ajo logjika e llastimit të Serbisë, domethënë është një sindrom i cili për fat keq përcillet edhe më atje. Pala kosovare është një palë më e dobët. Kjo është realiteti, i cili neve nuk na likështon, ne do të vazhdojmë, do të thonë, me këtë qasje që me bisedime, me politikë, edhe shmangje çdo aspekti të dhunës. Zoti Bukoshi u pyet edhe për debatin publik që po zhvillohet në Prishtinë për emrin e presidentit të ardhshëm, duke thënë se klasa politike i ka mundësi ta kapërcejë këtë moment pa zhurmë. Çështja e presidentit, qoftë zgjedhja e presidentit në vitin 2012, apo edhe bashkë me zgjedhjet e tjera në vitin 2013, por prapë po them nuk e shohun atë një dramë në këtë sens. Drama e Kosovës është raportet finalizuese me Serbinë, heqja qafe e një Serbie, edhe më tutje me qëndrim nacist, edhe me mbetje retrograde, një politike retrograde të krisur dhe të quja kështu, po thamë me qëllim. Presidenti Ati Fete Jahjaga u zgjodh në kryet të shtetit të Kosovës me konsensus të gjerë politik. Ndërko viti 2012 shënon zgjedhjen e kreut të ri të Kosovës, i cili do të zgjidhet drejt për drejt nga populli.